masat për të akuzuarit e dosjes së onkologjikut, një skandal që ngre pyetje për drejtësinë në Shqipëri. Në një zhvillim të fundit të bujshëm që ka tronditur opinionin publik, disa nga figurat kyçe në sistemin shëndetësor të Shqipërisë janë vendosur nën masa kufizuese për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe fshehjes së të ardhurave. Këto figura përfshin mjek dhe administrues të nivelit të lartë në Spitalin e Onkologjikut dhe Qendrën Spitalore Universitare Nën Teresa Qsull. Ata akuzohen për abuzime të rënda me detyrën dhe përfitime të paligjshme që kanë vënë në rrezik jetën dhe shëndetin e pacientëve. Megjithatë, mungesa e akuzave për vrasje dhe marrje jete kanë gjallur zemërim dhe dyshime të mëdha në publik. Pavarësisht nga provat e shumta dhe dëshmitë e viktimave dhe familjeve të tyre, prokuroria ende nuk ka ngritur akuza për vepra penale më të rënda. Kjo situatë ka nxitur zemërim të gjerë në opinionin publik dhe ka ngritur pyetje serioze rreth integritetit dhe transparencës së sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Shqiptarët janë të indignuar që mjekët e akuzuar për shpërdorim detyre dhe fshehje të ardhurave nuk po përballen me akuza më të rënda, pavarësisht dëshmive për pasoja fatale të veprimeve të tyre. Në këtë kontekst, pyetjet për drejtësinë dhe llogaridhënien e institucioneve shtetërore janë ngritur në një nivel të ri, duke kërkuar hetime të thelluara dhe veprime të shpejta për të rikthyer besimin e publikut në sistemin e drejtësisë dhe shëndetësisë në vend. Të akuzuarit dhe masat e marra ndaj tyre, Edmund Dogashi, mjek onkolog në Spitalin e Onkologjikut, arrest shtëpie për shpërdorim detyre. Alketa Pereymeri, mjeke onkolog në Spitalin e Onkologjikut, detyrim paraqitje për shpërdorim detyre. Brikena Qiriazi, ish ZV, drejtoresh e qësut, detyrim paraqitje për shpërdorim detyre. Emiliano Lela, koordinator pran onkologjikut, detyrim paraqitje për shpërdorim detyre. Drilona Kishta, ish specialist pran qësund, banuese në Amerikë, detyrim paraqitje për shpërdorim detyre. Halil Gashi, administratori klinikës Megis, babai i mjekut Gashi, detyrim paraqitje për fshehje të ardhurave. Florian Marku, administrator farmacie, arrest shtëpie, këto masa, as pak të ashpra, kanë gjallur një val zemërimi në publik për mungesën e akuzave për vrasje dhe marrje jete, pavarësisht denoncimeve dhe provave që flasin për vdekje të dyshimta dhe abuzime serioze me detyrën. Drejtësia nën lup. Shqiptarët janë tronditur nga këto ngjarje duke bërë krahasime me doktorët nazistë të Auschwitzit dhe sistemin shëndetësor izraelit aktual ku palestinezët e bardhë ju hiqet lëkura e mbahet në bankat izraeliane, duke kërkuar drejtësi për viktimat dhe dënim të ashpër për fajtorët. Komentet dhe denoncimet e shumta në internet, të shoqëruara madje dhe me video dëshmi, nuk kanë arritur ende të sjellin akuzat për vrasje që shumë kush i konsideron të nevojshme. Pyetje që kërkojnë përgjigje. Pse prokuroria shqiptare nuk ka ngritur akuza për vrasje ndaj këtyre mjekëve? A janë këto masa të mjaftueshme për të adresuar dëmet e shkaktuara? Çfarë pengon prokurorët të ndjekin çështjet me akuza më të rënda? A ka një lidhje të fshehtë midis institucioneve shëndetësore dhe atyre të drejtësisë? A ka indikacione për ndonjë marrëveshje të fshehtë apo ndikim politik? Cili është roli i institucioneve të tjera në mbrojtjen ose fshehjen e këtyre abuzimeve? Pse denoncimet e dëshmitarve okular nuk janë marrë seriozisht? Sa dëshmi dhe video materiale janë dorëzuar tek autoritetet? Çfarë mekanizmash ekzistojnë për të verifikuar këto dëshmi? Çfarë do të ndodhë me pacientët e prekur nga këto abuzime? A ka ndonjë plan për t'i kompensuar ata dhe familjet e tyre? Si do të sigurohet që abuzime të tilla të mos përsëriten në të ardhmen? Cili është reagimi i institucioneve shëndetësore dhe qeverisë? A kanë bërë ata ndonjë deklaratë publike lidhur me këto akuza? Çfarë masa do të merren për të përmirësuar transparencën dhe llogaridhënien në sektorin shëndetësor? Zonja Ministre e Shëndetësisë, Albana Kociu, kur do të kërkoni falje për neglizhencën tuaj në drejtimin e kësaj ministrie? Kur do të kërkoni falje familjeve të prekurave dhe viktimave të humbura nga dora kriminale e këtyre mjekëve? Kur do të jepni dorëheqjen tuaj duke marrë parasysh se peshku kalbet nga koka dhe koka e këtij institucioni jeni ju? Është koha që të pranoni përgjegjësinë dhe të largoheni nga pozita juaj për të lejuar një drejtim të ri dhe të përgjegjshëm për sistemin shëndetësor shqiptar. Një kërkesë për drejtësi. Këto pyetje kërkojnë përgjigje të menjëhershme dhe transparente nga autoritetet për të rikthyer besimin e publikut në sistemin e drejtësisë. Shqipëria nuk mund të lejojë që abuzimet dhe shpërdorimet e detyrës të kalojnë pa dënim të duhur, veçanërisht kur në lojë është jeta dhe shëndeti i qytetarëve të saj.
Publiku shqiptar kërkon të shohë drejtësi dhe dënim për këta mjek që kanë shpërdoruar detyrën e tyre, kanë rrezikuar jetën e pacientëve dhe mund të kenë marrë jetë pacientësh. Kjo është një thirrje për të gjitha institucionet përgjegjëse që të veprojnë me integritet dhe vendosmëri për të siguruar që drejtësia të triumfojë. Shqiptarët meritojnë të dinë të vërtetën dhe të shohin fajtorët përballë drejtësisë.